Ndërkombëtarët bëjnë apel për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në një deklaratë vetëm dy ditë para zgjedhjeve lokale, kryetari i Komisionit të Helsinkit, Chris Smith, deklaron se është shumë e rëndësishme që populli shqiptar të jetë pjesë e një procesi zgjedhor transparent dhe të besueshëm. Populli i Shqipërisë meriton një shans për të zgjedhur një qeverisje lokale të përgjegjshme dhe të ndershme që është jetike për të ndihmuar të realizojnë aspiratat për shtet ligjor dhe mirëqenie. Qytetarët shqiptarë duhet të jenë në gjendje të kenë besim se po marrin pjesë në një proces zgjedhor transparent, pa friksime, ngacmime ose sulme ndaj kandidatëve, medias, zyrtarëve zgjedhor apo votuesve. Për fat të keq, këto janë shqetësime të vazhdueshme në Shqipëri dhe shpresojmë që këto zgjedhje të vazhgohen nga afër, nga komuniteti ndërkombëtar, veçanërisht Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë dhe nga grupet lokale në Shqipëri. Sipas OSBE, zgjedhjet e së dielës për kryetar bashkish dhe komunash, si dhe këshillat lokal, janë zgjedhjet e para që do të kryhen për njësitë e reja të qeverisjes vendore, të paraqituara nga parlamenti në vitin 2014, duke krijuar 61 bashki, të cilat zëvendësojnë 373 bashki dhe komuna që ekzistonin. Për 25 vite me radhë, Komisioni i Helsinkit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka monitoruar dhe inkurajuar Shqipërinë në zbatimin e angazhimeve të OSBE-s.